Me zone of interest. Okej, okay, zona interesit që ty të ka pëlqyer për ty është pa diskutim, është një histori shumë e bukur. Duke ndalur padyshim tek komerci dhe tek filmat real. Dhe këtu ti e di ku shkojnë të gjitha shigjetat tek një film. Atë Barbie. Shiko, Hollywoodi I ka respektuar publikun në shumë raste. Ka respektuar për shembull rastin e Titanicut, që bëri 2.1 miliard dollar në atë periudhë, në 98 kur ka dalë, dhe I dha 11, nuk e di, I dha karrocë me Oscar, më themi pastaj. Me gjitha. E ka respektuar rastin e Lord of the Rings. Që dha aty po shumë. Por ata kuptuan një gjë që nuk mund të vazhdojmë të respektojmë vetëm trendin e publikut, pasi ka edhe vepra arti, sepse në fund fare flasim për vepra arti dhe e korrigjuan në rastin e Avatarit, që ja dhan pasaj Catherine Bigelow me Hard Lockers. Kështu që Barbie është një film I ëmbël, është një film feel good, njerëzit kanë nevojë për që të ndjen good kur shkojnë, që të ndjen mirë fundi a fundit. Dhe kjo ka qenë dhe çelësi I suksesit, po nga ana tjetër është edhe një infantilizim I shoqërisë. Po. Tani, të shofim burë nga 50 vjeç që mundon me u bo si barboesk, është I qik tani. është pak shre, është pak shre, Dhe ka pasur nga komuniteti kinazve një loj që tani, drejt që ta hajmë, mos ma... Dakord, është box office, si që ka qenë për shumë, se ti ne kemi box office, box office më të madhe është Endgame-i. Nuk mund të që është filmi me I mirë. Nuk mund shkonte për Oscar për filmi mirë, ka arktu 2.7 miliard Endgame-i. Por, ka një çmim që si pas e mund ta meritonte që nuk u do ta marri filmi Barbie? Po natyrisht mund ta marri për costume designs, mund ta marri për skenografi. Jo, jo, do marri për atë që meriton sipas se nga gjithë. Gosling do e meritonte për aktorin më të mirë, ndërkohë që do meritonte edhe nominimin për regjisorin më të mirë. Pse? Greta Gerwig. Po shiko, po ta shohim nga aspekti I regjisë, ajo është interesante, sepse ajo ka treguar që ditë bëjt, duke filluar me që me Lady Bird, apo Little Women, ka treguar që është një regjizore shumë e konsoliduar dhe jarë zakonisht e talentuar. Ndërkohë që këtë rast e vetë një regjizore femër që është nominuar është Trieri, me Anatomy of the Fall, që të drejtën nuk kërse më entuziasmon shumë, për arsye sepse është thjesht një trial story, një histori gjykate. Një misori gjyqi, siç kemi mësuar domodin ka strukturën e filmave amerikan duke filluar te A Few Good Men apo The Trial of Chicago 7 etj që shkojnë nëpër gjyqjet. Dakord, është histori që ka të bëjë me një dramaturgji interesante, por që nuk është në nivelin e asaj që ne duhet mendojmë që duhet të jetë për regjin më të mirë. Unë për mendimin tim, do kaloj te Greta Gerwig.